OKB-ja parashikon që ekonomia botërore do të rritet me 4.7% fal një zhvillimi më të madh nga ai që pritej në Shtetet e Bashkuara. Rritja bazohet tek pritshmëria e shtimit të konsumit në Shtetet e Bashkuara për parimin në shpërndarjen e vaksinës dhe paketa e ndihmës ekonomike. Ne kemi ngritur parashikimin ton për ekonominë botërore. Një pjesë e madhe ka të bëjë me Shtetet e Bashkuara. Paketa e ndihmës ekonomike do të ketë ndikim të fortë pozitiv në ekonominë amerikane së bashku me vaksinimin e suksesshëm. Ne parashikojmë rritje prej 1.9% mbi atë që kishim parashikuar për ekonominë amerikane. Por, rimëkëmbja aktuale nuk nënkupton kapërcimin e krizës së shkaktuar nga pandemia, sidomos për vendet që janë në zhvillim. Raporti parashikon rritje të prodhimit të përgjithshëm bruto për këtë vit pak më shumë se sa ishte para krizës, por nëse marrim parasysh faktin se ekonomia botërore ishte në rritje para pandemisë, pritet një hendek prej 5% në 2021. Kjo nënkupton që edhe me rritjen aktuale të nxitur kryesisht nga Shtetet e Bashkuara dhe Kina, ekonomia botërore do të jetë nën 5% krahasuar me nivelin që do të kishte para pandemisë. Kjo nënkupton që kriza ende është serioze dhe rimëkëmbja nuk ka përfunduar. Ekspertët ngrenë shqetësimin për dështimin e multilateralizmit gjatë forumit të G20-s, pabarazit lidhur me shpërndarjen e vaksinave dhe pabarazit tjera që janë përketësuar edhe më shumë gjatë pandemisë.